Sot për Pashk, po vi ke nana, dhe këtu janë rrugicat e lagjes time, Shmri, pra këtu në qendër, janë si ato rrugicat e kadramta të Beratit apo Gjirokastrës, janë fantastike. Mirë po sa herë që vi këtu, domethënë, janë gjëra që mu më tërheqin shumë, janë blegrimat e kecave. Kjo është koha e kecave. E të futëm ke ky pa i marrë leje te ky vathi këtu, jam të fut, si jam të u thënë se i kujtash, por futemi këtu. Si, si, si janë, si, si, si. Ose, si, legjën fare, si sa legjën. Se nuk ka kuptim fshati pa atë mozaikun baritor. Dhe shiko, kam bërë një emision me Lanin, me Lan Kokën, Hekuranin, mikun tim, dhe kemi bërë një emision në kuvend pikërisht për transhumancën ose shtegtimin biblik të bagëtive, sidomos nga zonat e largëta për ta, dhe me thënë drejtën, ka shumë rëndësi që të mbahen kafshët, po të ndihmohen dhe të inspirohen. Ç'rëndësi ka, dikush ka tufë madhe, dikush tufë vogël, por janë heroj ata që arrijnë ditët e sotme me mbajt kafshë. Edhe këtu është një lopë, me sa duket ato nanat e këtyne janë duke kullot. Edhe një herë, ti marrim kështu sa të bukur si janë, shish. Ti marrim nga afër fare.